Përshëndetje të ndëruar shikues, shumë qendra për mesim shtesë në komunat të ndryshme të vendit gjatë stinës së verës kanë organizuar kampe verore për fëmijët e komuniteteve. Këtë vit shumë prej tyre në mungesë të financave nuk kanë arritur t'i gëzojnë fëmijët. Edicionin e sotëm të emisionit Zëria Shkallinjeve ja kushtojmë aktiviteteve të kampit veror në qendrën e mesimit shtesë Fidan Lahu në komunën e Fushë-Kosovës. Drejtuesit e kësaj qendreje thonë se pavarësisht vështërsive financiare, ata ka nisur aktivitetet e kampit për fëmijët e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian, me gjithse të reduktuara, kronika në vazhdim sjell detaje. Në mungesë të fundeve dhe kushteve financiare të nevojshme, qendra për mësim shtesë Fidan Lahu në Fushë-Kosovë po përballet me sfida të mëdha. Pavarësisht vështërsive, ata ka nisur kampin veror për fëmijët e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Ndryshe nga kampet verore tradicionale të viteve të kaluara, programi veror i këti viti do të mbahet vetëm për 2 javë. Për shkak të mungesës mjaftueshme të mbështetjes financiare nga institucionet, drejtuesit e qendrës thonë se këtë vit nuk kanë gjetur mbështetje të mjaftueshme financiare nga institucionet. Këtë jetë, do më thëmë, program verur më i shkurt se zakonisht që e kena pas, vetëm 2 javë, kam 2 temat cilat i këna përgjith në si qendrë, është tema artet edhe tema natyra. Këto dy javë ka aktivitete të ndryshme, edhe edukative, edhe argëtuese, ku fëmijët kanë mundësi me mësu gjona të reja dhe mu argëtu. Mirë po, ky kam verur ka dhe shumë sfida, për arsye se nuk kena gjithë financa sa duhet, se na zakonisht e mojmë kampin verur 4 javë, edhe kushtet i kemi ju të mira për me mbojt një kam verur. Peshen edhe vetë që, du më thonë, koha shumë nxit, veç se po mundohemi sa ma shkurt me mbojt me fmi që më smilon të i përndilë. Stola shtonë se me vështire kanë përjetuar reduktimin e numrit të fëmijeve në këtë edicion të kampit veror, për shkak të mungesës mjeteve për materialet të nevojshme dhe kushteve financiare. Aktualisht, vetëm 80 fëmijë nga komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian po marrin pjesë në këtë program veror. Si vjetë dhe tash ka rritë numri i fëmijeve të dhejtë, presim që dhe të vazhdim u rritë edhe pak, se atë që kemi edhe planifiku përshkak se nuk kemi pas mjetë financiare, kështu që si vjetë ka qenë, në më thonë, edhe numri i fëmijëve më i vogël edhe, në më thonë, programi veruar më i shkurt. Interesimi i fëmijëve është i kënaqshëm, në më thonë, vinë, mirë po numri i fëmijëve është më i vogël për arsye se edhe një pjesë ka migru, nuk janë këtu, kështu që për këto arsye dhe numri i fëmijëve është edhe më i vogël. Prej programin parashkollor deri te klasa e 6-a, sikur që punojmë në programin e rregullt, pse ashtu i kemi pranuar edhe në mirë po ka edhe musafir që na vinë. Musafirët janë kryesisht që kanë ardhur bashkëdhëtor tonë që jetojnë në shtetet tjera dhe që fëmijët e tyre po shprehin nga interesim me marr pjesë kampin veror dhe na sigurisht që i pranojnë. Stola thekson se këto programe verore për fëmijët kanë sjell argëtim dhe gëzim të madh për fëmijët e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Përmes aktiviteteve të zhvilluara në këtë kamp, ata fitojnë njohuri të reja dhe ndihen në mënyrë të qëndrueshme me fëmijët e tjerë. Rezultatet janë shumë pozitive se fëmijët nuk i lojnë a mushput prej mësimit, kanë mundësi edhe me mësu, dhe më thonë, programi verore ka dhe onën edukative edhe arktuse. Më thonë, një kosisht edhe mësujnë gjona të reja edhe arktuon fëmija, se ka shumë aktivitetet ndryshme. Për materiale ja kemi bo disi, dhe më thonë, kemi planifiku që ma shumë e pas punë me materiale recikluse, që mos me ble, përshka se s'kemi mjete, dhe më thonë, na kemi fitu një fond prej zyret presidentës, që është vetëm 3.000 euro, që nuk i plëcën, dhe më thonë, nevojat tona
Jo vetëm si qendër, se na kemi 5 qendra, po si organizot nuk i plëson. Na si organizot mundohemi çdo herë me pru aktivitete që fëmija mu knoq me, dhe më thonë edhe mu ju përgjigj ftesës tonë pozitivisht. Para 2 jave kemi pasën edhe klonat prej Spanjës, cilët kanë ardhë këtu dhe kanë boni performancë para fëmive. E kështu që jo vetëm aktivitetet e tona, për na mundohemi me pas edhe bashkëpunim edhe me organizata tjera, vendore dhe jashtë vendit, që me pru aktivitetet të reja për fëmi, që fëmi me pas sa më shumë edhe onën edukative dhe arkëtore. Sfidat më të mboja jenë që një pjesë e popullotës ka migru, edhe nuk është numri që që kena planifiku si vjetë për më registru në shkollë, edhe sfida e dytë, do më thonë, si vjetë i kena identifiku dy familje cilat kanë problem me dokumentacian. Dhe tash, do më informatën e kanë edhe drejtoria komunale arsimit dhe shkollat, do të shofim shtator me këta fëmi si do t'ja pojmë. Komuna e Fushë Kosovës, me në përkro ma shumë, se na faktikisht jem ndim edhe për komunën, edhe për shkollat, edhe për prindë. Nuk jemi të i bo aktivitetet jashtë ligjore, po jemi të i ndihmu që këta fëmi me arritë sukses, do më thonë, me konë barabartë me gjithë fëmite tjerë. Edhe tutoret e qendrës flasin për sfidat në të cilat po hasin gjatë zhvillimit të aktiviteteve. Ata theksojnë mungesën e materialeve, sfiden me temperaturën në lartë, si dhe hapsiren ku ata i zhvillojnë aktivitetet verore. Kemi sfidat, sfida poros në zëjtët të cilën e kemë, pa dushem që mjetet materiale në mungesë që kemi edhe fondet e bojnë vetën që me okonë ma vështërsi, mirë për ne po mundohemi me ato që kemi edhe me materiale recikluse, me vazhdu dhe mos me ndalë kompin veror, pasi që është aktivitet që na e mbojmë gjdo vetë dhe është aktivitet i knatëshëm për fëmit. Në qëfar hapsira është po i mbojnë aktivitetet, ku ma konkretisht? Për momentin jem të mbojtu të fusha ofër qendrës, një hapsirë që është rinovu tash së fundimi, edhe kjo na kanë dimu që me zhvillu aktivitetet pak ma mirë të kompit veror. Për mes këtyre dy temave, qka fëmit kanë mundësi me marë një huri të rije? Pa dëshim që kompin veror është ma shumë kë vend ku fëmit arktohen ma shumë, lujnë ma shumë, po për mes këtyne, dhe me thonë, mësojnë edhe nevoja që ka kanë betë. Na vece e njohemi shumicën e fëmive edhe përveç aktiviteteve që i shfridzojmë që ata me uknoqë që dhe jënë aktivitete energetike, sportive, energizuse për ta, na i ndimojmë edhe nëse, dhe me thonë, kanë nevoj ku kanë betë në shkrim, në ledzim, apo dhe në matematikë. Po kryesisht janë aktivitetet cilat fëmijët kënaqen pasi që mundohemi me dalë jashtë mësimeve që i kanë në shkolla. Normal që një pjesë e prindve dhe hezitojnë edhe nuk i sjellin fëmijët, është e kuptueshme për shkak se janë temperaturat e larta dhe normal që prindi i mbrojnë, mirë po numri besoj që është i kënaqshëm edhe çdo ditë po shkon turrit. Le të përdorin edhe argëtimin për mësim, sepse është njëra prej metodave që ata mundën me mësuar dhe më zhvillu, sepse përmes argëtimit edhe përmes lojnave të cilat fëmijët i bojnë, na i bojnë këtu në qendër, mundën me mësuar në mënyrë më të lehtë, më të mirë dhe më të kuptueshme për ta. Kampet verore për fëmijët e 3 komuniteteve janë ngjarje veçantë për të cilët fëmijët flasin me ëndje dhe lumturi. Të nderuar shikues, ndoqët emisionin Zëri Shkallinjeve. Faleminderit për vëmendje, bashkë mirupafshim.